Ja pes arsyet përse ju dhe më barku shpesh. Po thue të gjithë dhe nga në njëherë në dhe më barku, por nëse dhimbja është e shpesh të fajnë për këto mund të ketë në një organ në abdomenin tuaj më thoni më shumë se e cili mund të jetë problemi juaj. Gurët në tëmth, gurët e tëmthit janë gurët të cilët formohen në fshikë e tëmthit një qeske vogël që varet në në mëlqi, dhe e cila në biliare të nevojshme për të tretur ndyrnat. Këta gurë shkaktojnë nëjnë tje dhe mund të blokojnë gypin e zorës duke rezultuar në dhimbje. Dhimbjet e tëmthit mund të zgjerohen në anën e djathtë, në pjesën e sipërme të barkut, sidomos pas ngrënjes së ushqimeve yndyrore. Ushqimet e tilla bëjnë që tëmthi të kontraktohet dhe kështu të shkaktojë dhimbje në bark. Pankreatiti. Inflamacioni pankreatitit mund të shkaktojë dhimbje djegëse në pjesën e sipërme të barkut apo në atë të mesme. Disa njerëz madje kanë dhimbje të forta të cilat kalojnë deri në shpinë. Ju mund të shtriheni në stomak apo në shpinë për të lehtësuar dhimbjen, e cila mund të çojë edhe në të vjella. Konsumimi i alkoolit mund të jetë faktor në këtë rast dhe shpesh kjo dhimbje dërgon të dërgon edhe në spital. GERD, sëmundja e zbaticës gastrosofagale, apo GERD, mund të shkaktoj dhimbje në pjesën e si përmet stomaku dhe në pjesën e ullët e gjokësit. Shkaku, një valvull që e ndanë stomaku nga ezofagu e cila është dopsuar dhe lejon ushqimi dhe acidin të kaloj lartë nga stomaku. Të hanë një shumë ushqima apo lojnë e gabuar të ushqimit, ushqime e ndyrë për shembul, mund të aboj dhimbjen edhe më të keqe. Intoleranca e laktozës. Miliona njerëz në mbar botën kanë intolerancë e laktozës. Intoleranca e laktozës tej kalon ato të cilët mund të tretin laktozën, një sheqer i gjetur në qumësht dhe produkte të qumështit. Ky lloj intolerancës së ushqimit shkakton dhimbje të buta në bark, diare, gazra dhe dispepsi. Zgjidhja Mos konsumoni produkte të qumështit dhe as qumësht. Efektet ansore të ndonjë ilaçi nuk ka ilaç pa efekt ansor dhe nga ndonjëherë kjo përfshin edhe dhimbje barku. Pilulat gojore, pilulat që përdoren më së shumti në botë, mund të shkaktojnë ndonjëti dhe dhimbje në pjesën e fundit e të ezofagut. Medikamentet e dhimbjes të njohura si nsait Të tilla si ibuprofeni dhe aspirina mund të shkaktojnë ndonjëtje medikamente të ndryshme, mund të shkaktojnë ndonjëtje dhe rreshtimin e stomakut dhe madje të çojnë ulcer.